Io che ne pono në arkivën në Osmana, po? Po, po, është Kjo mu më vlen përshtypje, më intereson përveç tjerave dhe puna juaj në arkivën në Osman, sepse është një thesar që ka dhe dokumente për shqiptarët në arkivën Osman. Këtu desha të lidh të ndërlidhna me punën tuaj në arkivën Osman, po dhe punën tuaj në përgjithësi, po aktivitetet dhe puna juaj në Turqi. A mundi më na fol pak? Po, unë pasi që Venedik ligjërojshë, atëherë unë njoftova me burin tim, i cilë a ju e magjistrojke në Firenze, historinë e artit, e kështu të më dha shansa më martu edhe, pasi që kam pas disa probleme në Mitrovicë, prej sërbëve, kështu të kam pas presione prej sërbëve shumë, pas ta erda në Turqie dhe më martova, kështu të dhe gjitha punën në arkiv. Me vërtet, dokumenta ka me miliona dokumenta ka për Rumeli ose për Balkan, me miliona. Edhe... A janë të ndame çaj përkasin shqiptarëve dhe Jo, nacionalitetet e që? ajo është administrata Osmane. E në atë administratë, Osmane kanë marrë pjesë të gjithë popullet, gjithashtu edhe Shqiptar. Për shembull, kur e shkruani në kompjuter Arnavut, me miliona dalin Arnavutët. Prej dalin prej Shqipërisë, prej Maqedonisë, prej Serbisë, prej gjithë kafit, gjithkohë ku ka pas Shqiptar, atë dalin në dokumenta. Si është gjendja aty në dokumenteve në arkivën në Osman që kanë të bëjnë për shqiptarët? Si është gjendja aty në? A janë dëmtuar? Po, dhe disa jonë, po bëhut edhe restorimi i dokumentave, tashtë, për ta, sepse na e kena të gjitha ato arkivje o shumë i madhë, e ka disa seksionet e veta, gjithashtu edhe seksionet e kap të restorimin e dokumentit, ato dohën pa tjetër mërujë. Edhe afer 120 milion dokumenta ka për tjetëti në rast në aty, por edhe shumica gjatë lutrave jonë kau, gjatë lutrave jonë shduk, shtut, por edhe 120 milion janë rrujtë A janë të dokumentet. kujdes Arkivi Osman për digitalizimin e këtyre dokumenteve që mja uletu shqiptarve që prej Kosovë shqiptarët e pas qasje? Po, 25 milion dokumente janë digitalizuar dhe janë në kompjuter. Dhe mundin dhe me ardhë, mundin gjithë kush me ardhë tani me hullumtu e por duhet të di gjuhën turke dhe gjuhën otmanishte.